Valja e rritjes së çmimeve që ka goditur malin e Ziqën nga fillimi i vitit 2022 është kryesisht rezultanti i tendencave negative në tregun global të energjisë, ushqimit dhe shërbimeve dhe pjesërisht pasoi fillimin e programit Europa Tani, i cili ka rritur pankat që prej shkurtit të këtij viti. Ende nuk ka të dhëna zyrtare për rritjen e çmimeve në Malin e Ziqën nga fillimi i vitit, pasi enti i statistikave Mondstat nuk është bërë i ditur me atë rast. Ata njoftuan se këta do e bëjnë gjatë këtyre ditëve. Në pritje të statistikave zyrtare, qytetarët malezezi janë dëshmitar të rritjes së çmimeve në radhë të parë të ushqimeve. Vlerësimi i tyre është se çmimet janë rritur mesatarisht deri në 30% dhe disa produkte deri në 50%. Edhe sektori i hotelerisë ku përfshihet të shërbimi i pijeve dhe ushqimeve, sektori i cili është përbadhur edhe me rregullat dhe kufizimet më të mëdha gjatë të pandemisë, janë detyruar që të vinë tek ndryshimi i çmimeve, pasi që përveç rritjes së pagave për punëtorin, pothuajse të gjitha çmimet e tregut janë rritur, e disa nga ato, siç është vaji, edhe mbi 100%. Sigurisht, siç e thatë ju vetë, kjo çështje globale, si më thanë, për pas 2 vjetësh që jem kënë matë prekunit, edhe sigurisht që jem kënë matë prekunit, nuk duhe me thanë se veç na jem kënë prekunit. Dhe me thanë, globalisht janë kënë gjithë prekunit, por tash që është qështja e biznisi sën, atër do t'i ceki disa gjana, qka na ka prekunit mas fortit. Gjithë e dim se janë bando në tërnime edhe në sistemin tonë, pikrisht në Malzi, me ardhë në pushtetit që është tani për tani, kanë rrua disa gjana në sistem, sidomos pikrisht sistemi i si e quajnë ata Evropa sad ose Evropa sot, ashtu që ka indikua bol edhe në bizniset tona, në përgjithësi. Janë bërë disa ndryshime se pushteti ka lënë e besoj që do të ketë efektin e vetë, por atë efekt është edhe kontraefekti që na prek ne si ne. Si që janë shtimet e rrugave, minimalja shtua aqë sa sigurisht na prek edhe ne, e tash duhet të trojmë na vetin, e si me mbrojt vetin, një sistem që mos me i prek as punëtor, që mos stresin as punëtor shumë, as mos të hjekim, mos të ullim me numrin e punëtorve. Tash për tash kem balë do në rrimen lokale, shihni edhe ju vetë, edhe jonë kënë investime pak të rana, përbukus të në shtirësina që i kem pas, edhe kjo në ka prek pak sa. Tash kem me u munua që punëtorët mos të hjekim prej punët, por edhe të qëtojmë një numër punëtorë, se është sistemi lokalit është ndrua 100%. Që t'i e shërbimi më kvalitativën? Edhe më kvalitetë dhe kemë qëtua dhe gjana se këj lokal është kënë tash një disa muaj më rapa, a kënë lokal klasik, pa alkohol, pa kafe, pa tanato. Tash që kemë qëtua dhe këtë pjesë edhe një 30% anë qëtua dhe puna, jem kënë dëtyru më tërë me marë edhe pak edhe disa punëtorë. Risku në është se këtë biznis është biznis familjarë, thumë klasik, prej familjes janë punësuar një 5 ose 6 vetë, është që që ajo në ka një mua paka shumë për mos me ti e aqë fort këto nërime që janë të banë në sistem. Në kemë me umunua dhe me pajtë edhe qmimet që mos të klientat mos të ti në tërnimin e qmime e fort. Dhe thot, ne e kemi parë që është bërë në fakt një njoftim, ku ke ju keni bërë dakordësimet të gjithë kolegët për rreth, këtu të cilët janë, që të bëhet ndryshimi i çmimit, por që të jetë pra i njëjtë, apo jo, dhe me lokalet e tjera, dhe që të jetë i përshtatshëm. Deri te ky vendim, pak e shumë e kuptuam dhe e shohim çdo ditë që ka ndryshuar me ndryshimin e çmimeve nga nafta, produkteve ushqimore, cilat nga produktet, do thot, ju kanë detyruar që të rritni edhe ju çmimin. Në cilin sektor është të shtuar çmimi? Pak a shumë, gjitha çmimet që kanë shkua qysh 20 dhe 100%, aty
është risku se me kemi marrëveshje konstante me gjithë kolegë që punojnë, shtu që vendimin që të bihet, kemi me umunua që të kemi njajtën me ba një balans. Mas me shkua vetë me ullë qmimet për shemëll, me i ba konkurencë, jo, mas me kënë pak lojal edhe me kolegë që i kemi rrëth veti. Se ashtu bëhet puna e mirë. Ele mos të tjenë fort klientat i tërnim të vogël qmimesh. A kanë me kanë 5%, 10%, por aty diku kemë me umunuar. Një shemëll, në këtë lokal, duhet me marrë shemëll, kështu që me e kuptua ma letë, një bidon voj që i përdoret për shemëll për shkadi vetë për përgaditjen e herë, tash një 3-4 muaj ka kushtua 18 euro. I njajti bidon me voj, është rritë dhe në 45 euro. Dhe më thamë, ma se i 100%. Shtu që kemë me ka detyruar pak sa me i lojë dhe qmimet, po aqë sa me i bajnë balatë. Shtu jemi dëshmitare dhe të rritje se qmimit të mjeli që erdhe dhe i të kërritje qmimit të mjeli, nafta, dhe më thamë, aja problem dhe bajnë. Dhe të qmimit pje? E la ty kemë në umunuar sa ma pak, 2%, dhe i 5%. Dhe thotë edhe ato është të qështë? Aja e gjëna që i duhet me eruaj klientin, edhe paka shumë, me eruaj të le vetin, që të kemë i farë fiteset se na normalisht të punojmë për me fituallë me gjëna pak sa biznisit. Dhe si që ceket edhe ju vetë në fillim të bisedës sonë, është një lokal komplet i ri, me një renovim total, dhe duhet të shpëzër asin të ditit qka. Kërkon vendin zakonisht që të renovohet, që të ketë punimet të ndryshme nga shumë shpesh, nga rasin e asë, që të jetë me modernizimin më të fundit, dhe ka ndryshuar pjesaj përket investimeve që duhet të bëhet edhe çmimi, ndoshta i materialit përpunuas të cilin duhet që punohet. Bravo, shumë pyetje mirë, se harroa me cekë. Kur kem vendos me ba renovimin e lokalit, renovimi duhet ba pa të thuash krye vjetet, krye 2 vjetës. Duhet të investosh për me përfitua prapat klientin, se klienti është kryesori. Ti mos e pash atë klient konstant, ti ke tretë në biznis. Ashtu që investimet duhet mu ba për me përfitua në tjetëran. Investimet janë ba si që e cekë edhe në fillim, por gjdo gjanë, gjdo material, ka shkua edhe dhe 110%. Kështu që jemi munua, diçka kemë punua edhe vetë, edhe janë ba në disa kursime. Aty prapë se prapë, kur me i vunu në vagë, e besoj që ja kemë në rritje limit. Kështu që kemë me munua, edhe për qëka u përket qmime, mos shkojnë te për nëllë, bashkë për qeshtin e ruajtjes klientës. E besoj që një vazhdoft puna si qka fillua, pas këti investimit që i kemë ba, vetë kishme kemi shumë i kënaqë. Për pas gjasët, ajo kite me kemë bjeseda që me i përfshin gjitha ka një pije, asë mos me të përrua dhe më thamë, një në anë, po asë me tre të përshonë, se për ata jemë në këto, për përfituar një sasi. Dhe të thotë për pas gjithë kësaj, që kemi cekur dhe ndryshime dhe drastiket të qmimit të produkteve të shumë të të cilat kanë ardhur nga kriza, globale, dhe gjithashtu edhe pram të cilat edhe në përshkak dhe pandemisë, dhe si që të ka në fillim të bisedes pikrisht, ky sektor ka qenë me kufizimet më të shumë dhe edhe më rarë punës edhe me sa klienta mund të hyjnë të, dhe ka qenë një periudhë ndoshta më vështirë, por në fund të fundit, jeni kënaqur me vizitën që bëhet nga klientët tuaj, ka qarkullim? Kom shqyqyur një emision të juvet me do njështë që mirën me bujësi. Konkretisht, mram ose par mramit me të Zhelë Kulmilic. Edhe e tha i fjalë që im ka fëqyë shumë. Tha, na duhet prolojmë të gjana, se njërësit duhet me hangë. Po kësë sektori jënë merët si luksuz. Po për pas asaj, dhe me thanë, si duhet njërësit me hangë, duhet edhe të dalin. Duhet pijit një kafe, qka po dive, takimet, se gjitha takimet bëhen në lokale. Kemi në kulturë, në Evropa në gjitha. Në përgjësi,
Evropa juve shte na. Se na thom, na kem kohë dhe shkuëm e tre kohën lokale, po gjitha takimet që banë, si për biznis, si për qef, banë një lokal. Ashtu që e lajë është për fitesa jonë, se gjithmonë kam e pasë. Përpos kësaj që thashtë që janë luksus, por nuk ka luks, por një pjesë që e pjesë e jetës. Ashtu e përjetojmë, edhe prapë po thëmë se aty është përfitesa jo. Sa kanë njerëzit mundësi, e besoj që aty jemë dikun, si më thëmë, një balans. Ajo kite me kene besoj, e kemë përfshin paka shumë do pika që janë më rëndësi. Pa naravno da smo bili pogođeni svi globalno i cijela država i skočile su nabavne cijene i tako da smo i mi morali da ispratimo taj dio sa našim cijenama. Tako da nije neka sad da rečemo velika razlika, da smo morali pomalo. Namirnice koje mi najviše koristimo su brašno, ulje, meso, razni sirevi. To je prvo što je bilo poskupljenje, bilo na ulje, pa na brašno, sad i meso i tako smo i mi morali da ispratimo sve to da bi digli cijene i sa tim istim je pošli su i plate na više i morali smo da dignemo cijene da bi imali mi neku zaradu na to sve. Odlučili smo se bili krajem godine da renoviramo lokal. Dok smo radili projekat je isto su naglo išle ponude za renoviranje s obzirom na metal, drvo, sve što smo radili je duplo više nas ispalo, tako da sve to jedno drugo prati i tako smo morali da, tako da se sve ne ponavljamo. Pa mislim da su građani navikli na poskupljenje i da nema nekih, čak i dok nisu bili cijene podignute, oni su stalno je neko pitao je li ista cijena, je li ista cijena, jer više su navikli izgleda na poskupljenje, tako da normalno ide sve, normalno. Çmimet janë ndryshuar në shumë gjëra, si për momentin e kene ndryshuar disa pije që konsumohen më së shumti edhe që u ashtrit çmimi tash për tash, edhe kufizimet e këto i din të gjithë, shu që i mënoj se është kene pritshme që edhe na të reagojmë si kur kanë reaguar shqitorit e gjitha seksionet tjera që kanë diçka për të shqitur, mënoj se edhe na është kene koha që kësyrim interesin tonë se kufizimet e kanë bëtë vetën, fitimet janë minimale. Atër këshon që i duhet me zërë, më detyrua me rritë edhe na çmimet, jo se kem dëshirë në është ta me largua dikon që si ka mundësit, apo për shtrejtësimi e bëtë vetën, si gjithka janë rritë çmimet në shumë artikuj. Pse jo, të mësojmë pak sa më shumë, është ndryshuar në kafe, në pije alkoholike, ato gazuarat? Në kafe, në pije alkoholike, në disa ushqime, sidomos gjanat ma elementare, tek vaj, tek mieli, tek të gjitha, kryesisht që përdorim ne në kuzhinë, djathi për pizza, po të gjitha të thuj, me i përfshit gjitha, pa i marrë me emën, gjitha janë shtrejtësua disa gjona dhe tre fish, disa ma shumë, disa ma pak, por kryesisht gjitha produktet që përdoren këtu janë shtrejtësua. Atër ajo të detyrën edhe ti me ngritë çmimet edhe me ban si kur tjertë. Sa i përket investimeve të cilat janë bërë pra në lokal, zakonisht kemi parë që është rritur edhe çmimi i drurit, i pjesëve të tjera të cilat nevojitën, keni hasi ju në këtë? Edhe këtu ka hasë në pak ndryshime, jo asë në loja, por ndryshimet kanë nëllë edhe gjithmonë ndelë edhe një punë ma shumë apo di shka tjetër, po edhe këtu ka ndikua pak.
juat shumë për disa, se jena kenë marvesh për pare, mble materialit për pare, dhe juat së tepër, por diçka po, edhe të nuk ka ndryshua diçka. Atëherë ishte një gjest i bukur që në fakt kemi mësuar se jeni dakorduar të gjithë kolegët me lokalet të tjera që të jenë diku çmimet për afërsisht pra të njëjta, që të mos duket ajo konkurenca e theksuar, por që të jenë të gjithë të ndihen të barabartë. Por do të ndalem sa i përket klienteve, atyre musafirëve të cilët çdo lokali pra i ka të rregullt dhe ka pasur reagime nga ata, sa i përket ndryshimeve të çmimeve, vinë rregullisht apo keni vënë re ndonjë ndryshim? Ka pas pak reagime jo la shumë, por te disa ma shumë edhe për noi loja po diçka, por klientat janë të rregull, vazhdojnë të vinë për disa atjet shërbimi i mirë, ushqimi i mirë, pijet normal të ftofta, apo kafja e nxehtë, apo të tjenë, ata vazhdojnë të vinë, edhe s'ka pas reagime negative, por kanë vazhduar të vinë, ata të përditshmi të vinë, kallet tjerë si kanë ardhur, po kështu. Knaqun jena për momentin për sa i përket kështu klientelës. Është trajtuar edhe tregu i gjelbër, të cilin tregtarët e shpjegojnë me rritjen e çmimeve të importit gjatë muajve të dimrit ku prodhimi vendes ujë. Po, janë shtuar çmimet. Për shembull, 50 cent, 55, a ka limoni, a bon 75. E janë rritë çmimet, bananet janë ke 17, kanë dalë 24, 24 e gjys, ashtu që janë fitimet e vogla, çmimet janë shtuan shumë gjana. Këto që i kem na janë shumë çmimet e vogla, se tash 30 vjet vetë shiten 20 centa, e po do më thallë tash shiten 20 centa. Qka është ata si sen për ne që i prolojmë? Gjana që i blejmë janë shumë, shtrejtë, spanaci, për shembull që tash kjo volja e spanacit është 1 euro gjys, që është ato zgjo? Do të thotë prodhimet të cilat importohen nga vendet jashtë apo jo? Po si jo mola, për shembull ajo që e mira, me e marrë, e ke e marrë me 70, tash e merë me 95. E na e api 1 euro 20, qka ajo është tjeket gajba, ajo është këtë qmit e të kesa, tona, mola zdahet për gjys, ajo është i fitim i vogël, si me tha për ne që i blejmë. Ashtu në që i le pasulli në shëvet, merret 2 euro 20, çka fitohet në talla, ajo është e vogël. Ashtu që 2 gjysë e shesëm, fitimi është shumë i vogël për buzë si që janë. Jemë edhe larkë pej treku tjetër, anë fitimi i vogël, ashtu që çka di vetë. Ndërsa prodhimet të cilat prodhohen në Malci, ka për momentin këtu tek ju, ka po, ndryshuar të një vitën e? Po, tash sëllatja shkon mirë, sëllatja është, për shembull, çmimin e ka të mirë, kush e ka, ose kanë të tonë, po dikush që e ka çmimin e mirë në sëllat, edhe me e marrën shte shtrejt, edhe me e shqit, nuk mu me e lirë, se ti e me rjevre të të fajtë, se e 2 e 10, së mu që me e lasë asë ma pak. Ndërsa, mjelin e kolomoqit ka ndryshuar çmimin të kaj? Si mjetë e ka ndryshuar çmimin, se gjithë e kem la, qysh se e prollojmë na, e di se e kem la kaj evro. Si mjetë vetë e la motra e me që janë prej cemi, e la ata i evro i zet e kem shqipë. E shesëm ashtu që janë ata i zet cent e kem qëtua, sa e shtrejcua në mullin, e shtrejcua gjithka në janë ata i zet cent e kem shtrejcua në Ndërsa prodhimi patatet, shofim që ka patatet të, nga e keni patatet? Prej gusinit, e le ato patatet, e le këto, përveqitëm. Si po qëndronë qmimi të në, ashtuar dhe lajnë? Po, na bol shtrejt e kem marrë, se e kem marrë në 45-60 euro. Në aty 15 cent post mesën, në aty mesën bëllar 10 cent, 11 cent në fitim. Po, e kërtolla është e mirë, pe i gusinjet, kërtolla ka shku mirë që është kur. Po, qaj përket djathit? Që ka këtu me tregun po, e gjelbërt, pasi që dim që është rritur edhe çmimi i jeshimit për bakti. Po, lej djathit, e djathit në kem marrë ka 2 e gjysë. 3, ta shë kanë bërë 3 gjys, ka dikun lë 4, po se marëm ata që janë 4, si se kem hesapin, na me marë 4, me lë 4 gjys, ti s'ke fitu e gjanë. Sa i ha, shkone në uj, ha, si me fandin, që di unë veç. Gjithka. Qëfar blenë mësë shumë ti? Po, gjana blenë për shpi, si me tha, këto gjana që janë, si me tha, luksuzi. Banani është ma lukse, këto pëhem janë ma trysh, ato ma pak, këto shkon patatja, shkon përbëqikja, shkon mjeli.
dhe jetosi ma shumë, si me tha për posë këtu një gjone e tjera. Shkonove pak së lotë. Për që farën kohën më të shumë të se ashtë rritur çmimi? Për mëllë, për gjithë qka besa, me folë hak për gjithë qka thonë a rritë çmimi e nuk mujmë me e blesi, me tha se janë rritë çmimi të shumë. Për asë pak, se bananja për 17 evre, taj me dalë 20 evre, është diqka, po me dalë 24 evre, 19 kila banane, po qka ke e fitua. A, ka ndikuar kjo në punën tuaj, shqit po, një njëjtë si për para? Jo. Zblejnë shumë? Për gjys. Jo, ka ndikuar të ashtë 3 javë shumë fort bile. Shumë fort se unë që djekë në njësi paket banane, janë tu kanë shqit 3 greca për e tynet, e lasot 2 e u banë 12 sahat i gotë. Inflacioni ndodh atëherë kur niveli i përgjithshëm i çmimeve dhe i kostove në ekonomi rritet, domethënë kur rritet çmimi i bukës, i naftës, i veturave të tjera ose kur rritet niveli i pagave, çmimi i tokeve të tjera. Inflacioni në Shtetet e Bashkuara është në një maksimum historik prej mbi 7%, në Bashkimin Evropian ka kaluar 5.2%. Është e pranishme në rajon, por edhe në vendin tonë. Është një fenomen i përditshëm me të cilin do të duhet të jetojmë edhe për një kohë. Inflacioni aktual është i dukshëm, i ndryshëm në raport me gjithçka që kemi pasur deri me tani dhe për këtë ndikojnë disa faktor. Disa prej tyre janë krize energjetike, pandemia e koronavirusit. Malizi vështirë se mund të ndikoj në inflacion sepse kryesisht importohet. Ekonomia vendese është orientuar nga importi, prandaj edhe për shtetin është të ngushtuar ndjeshëm hapësira për zbutjen e goditjeve të çmimeve që vijnë nga tregu botror. Malizi nuk prodhon drithra, nuk ka burime vendese të derivateve të naftës dhe lëndëve djegëse dhe në një nga sektoret më të fuqishëm ekonomik, ndërtimi varet nga importi i materialeve, çmimi të cilave gjithashtu është rritur ndjeshëm. Donës e çmimet e të gjitha e produkteve dhe shërbime u rritën, viti u shënua me faktin se çmimi karburanteve u rrit deri në 15 herë.